Komuniteti në apota që e me bazinën e madhë ko gjatë ma të votuzën e diasporë, me cilin ata i kanë këto synimet e veta dredharake. Këtë edhe janë ankuar? Po këtë jënë, po me sigurisë po thëmë që është pjesë e planet tyre për të shigjetu, do të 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 gjitha ata cëtë nuk e rinë gati si në institucione si në skene politike dëshirat të tyre për me i targetu ashtu si gjithdojnë ata votus të caktuar për vete. A është kjo një ndërhyre drejt për drejt e Ministrisë punëve të jashtme në punët e KQZ-s edhe në vendimet e saj? Unë mendoj që është ndërhyre drejt për drejt edhe brutale, por nuk befasohen fare edhe mendoj që me të drejt të bën këto gërvolla, sepse aja e ka harru se qëka është përshkrimi saj punës, pra jo njohje, s'ka registrime edhe antarësime në organizohet ndërkomtare, e ka të blokuar beden kufit e Kosovës për medalë jashtë Kosovës dhe me lëbu për qëfar dhe aktiviteti diplomatik, pra është debokoj total, edhe natyrisht që aja do të mjerë kështu si defatore me këto pazaret e brendshme, në këtë kontekst edhe me godit edhe KQZ-n. Se po e quani defatore ministrën? Sepse një ministre e cila shkon tazëm në liçinin ujmonit dhe ishe hata pelivonat duke syja tje poshtë në ujë dhe nuk merët me atë që ka ka përshkrim punës, e përshkrimi punës është pra subjektivizimin ndërkomtari Kosovës, ju e dini që 4 vite nuk ka asë një njohje, për organizata ndërkomtare më slasim. A ka të keqet shkohet në ujman, në një aktivitet rekreativ, kabinetit qeveritarë në këtë rast? Sist ka të keqet, oj dashur dhe thëtë kjo është absolutisht komplet një konstruksion në populist parazgjëdhor. Ashtë shajë e shtërinit sovranitetit? Ministre, jo, sovraniteti nuk shtërijet me rejim policor. Sovraniteti shtërijet... Rejim policor në rejim? Po, më shtërijet me qeverisje lokale. Se rejim policor, zë dikë? Sepse është për rejim policor, ti nuk ke gjukata të regullta. A ke? Jo. A ke polici të regullt? Jo. A ke prokuror të regullt? Jo. Nëse sonë të ti vjetë një parë farmeri kamë një balkon dhe cilë është kudistari prokuror. Pra, ne apo aspirojmë Unionin Evropian, ati ku aspirojmë me shku, shkohet me integrime të komunitetit. Ai komuniteti nuk përdo me integru dhe të tash përvashdojnë me kësifar në spektakle ujmonit tjera. Shikoni, ne e kuptojmë se me zemër ata janë nga Beogradi, se ne kemi rastin e njëtë dhe shqiptarët e presheves janë me zemër nga Prishtina, por dalin e zgjede të Sërbisë, sepse një mjërës e tjetër ajo është zgjidhja vetme. Sepse janë të integruar në ato institucione, kanë krytor komuna. A kanë qenë të integruar dhe njësa i zhveshën në formë? Kanë qenë absolutisht të integruar në atë mos sa kanë qenë të integruar. Dikush mund të thëtë që jo ka qenë shtëpi prej letre e tjera, por jo në atë kohë mba një mend që polici, sërbë ka pas petkon Republikës së Kosovës, prokurorit gjykoci e kanë krytë të tyre në vetë si pas kushtetutës së Republikës së Kosovës. U larguan, sepse qa se Albin Kurtit në veri, kishtet bënte me shfryzimin në veriut si një platform vetëm për konsolidimin e pështetit brendshëm, pra populizm absolutisht për karburant elektoral, pa mërë parasysh se qëfar domi i ka shkaktu Kosovës. Sërbët e kanë kuptu këtë strategji të kryeministrit Kurtit? Sërbët e kanë kuptu këtë strategji të kryeministrit Kurti, prandaj më nuk po barikadohen, prandaj më nuk po agresohen, si ku me përpara, dhe po e lënë Kurtin që të bëj këtë manifestin e vetë me simbolika për mes plaka, për mes ujmanit, për mes urave dhe sovraniteti me qenë se ti me pyte nuk reduktuat në një ur, nuk reduktuat në disa kërcime ujnë.